Radio Kosova. Reportaž. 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 Një herë ushtar, për herë ushtar. Kështu e konsiderojnë misionin e tyre, një grup veteranësh luftetar, të cilët para 5 vitesh themeluan motoklubin Veteranët e Ushtrisë Shërimtare të Kosovës, si një nga iniciativat rralla në Kosovë, e ndërlidhur me sakrificës për liri dhe pasionit për motociklizëm. Ideja për themelimin e motoklubit nisi në vitin 2012, gjatë një vizite në Kosovë të veteranëve motoristë nga Kroacia. Të impresionuar nga lufta bashkëluftetarëve nga Kosova, siç ishte Bekim Berisha, Abeja, Mehmije Gjevladrovci, Agim Çeku, e të tjerë, ata u propozuan veteranëve në Kosovë që të themelonin një motoklub të ngjashëm me atë të tyrin. Kjo ide u mirë prit fillimisht nga Bajram Gashi, një adhurues motocikletash, ish pjestar i Ushtrisë Shërimtare të Kosovës në zonën operative të Lapit, në njësitin Skifterat e Prishtinës. Kështu, Bajrami me një grup të vogël veteranësh motorist, nisën përgatitjet për themelimin e motoklubit dhe zyrtarisht, motoklubi u themelua në vitin 2019. Motoklubi Veteranët e Ushtrisë Shërimtare të Kosovës aktualisht numëron mbi 45 anëtarë motorist. Themelimin e klubit, ideja ka qenë për motoklubi Veteranët e Kroacisë, ka ndarë për herë parë në Kosovë në vitin 2012. Kanë qenë shokë të Bekim Berishës, Femila Vrosit, e plot luftëtarëve që kanë vepruar në atë kohë luftë në shërimin e Kroacisë. Kanë pasë dëshirë dhe ata të vinë të vizitojnë vendin, e bashkëluftëtarëve takone, vinë këto në zyre dhe takone, dhe pse ju nuk keni këtë klub, sa da ka motorista dhe veteran? Po ka. E pse se keni balë ju? S'kam pas kohës, keni ale shumë veteran që përbalën me kafshatën e Bugës, po ndërko dhe baj, thëtë, du më më premtu se shqiptarë këta e besin e banë. Po, ishte vështirë për mua. Me thënë, i premtoa kryetarit klubit edhe shokut Bekim Berishës, i vica Arkanit të ratë këtlekit, i premtova se do e bëj. Tha, gjdo gjashet klypet prej anës tonë e ki derën hapër, tha, për kraje. Filojën e me kërku në për motorista, se ku janë veterant në për motoklube me emra tjerë. Ndërko fillun të lajmërohen njerëzit. Motoklubin Veteranët e Ushtrisë Shërimtare të Kosovës i karakterizon embleme e tyre, një nga emblemat më karakteristike. Në qendrën e Sicilës është vendosur fotografia ikonike e komandantit legendar Ademi Ashari me motorin e tij. Motor që i mbjetoi luftës dhe krasa armëve të komandantit ruhet në Muzeun e Kosovës. Ideja për një emblem të tillë, thot kryetari i klubit Bajram Gashi, ishte një zgjedhje e fuqishme, përmbajtësore dhe simbolike. Puna ime e parë ishte vendosja e emblemës të motoklubit. Qindra fotografi. Po, fotografia e Ademi Asharit ku shifet një fotografi me motor kula e djegne, motori dhe Ademi Ashari aty. Pse se vendosi këtë mes Shqiponjës? E marë në telefon kryetarën e veteranëve të Kroacisë, Lasho, e kam zgjedhur problemin e fotografisë. Po, asha bën me vendos kornizën e ju, kurse mranda është e jona. Edhe në gjyrat e tjera, po të në kornizë është e njëjtë me t'juhën. Atëherë tha, jena vlazër, ta mësë si që të në dohet. Të shtu shtikun e kam vlah kratën, të pëse vlah kratën. Po ne jem vlazër që e kem luftu të njëjtin armik. Edhe kem kornizën e jashme të njëjt me kornizën e veteranëve të Kroacisë, motoristave të Kroacisë. Gjithë Shqiptaria e njëf komandantin tonë, legendar Ademi Asharin, ka qenë motorist. Sha do të thotë që Kosova ka pas motorista edhe para luftës, edhe gjatë luftës. Kjo ka qenë arsyeja pse është vendosën legendarin në mes Shqiponjës. Motoklubi i veteranët e Ushtrisë Shërimtare të Kosovës nuk është një klub i rëndomt ku mblidhen motociklist të prirur nga pasioni dhe adrenalina. Motoristët e këtij klubi bartin mbi supe peshën e sakrificës për liri. Prandaj misioni tyre lidhet me mbajtjen gjallë të vlerave të luftës dhe kujtimin për të rënët. Në fillim të paraqitjeve publike, pjesëmarrja e këtyre motoristëve në ngjarje për kujtimore ishte diçka e pazakontë. Kolona që marshon të rrugëve të Kosovës në sinkron me njëri tjetrin me emblemen identifikuese nxiste kurreshtjen e njerëzve, habin, por edhe ndiste shikimet e tyre.
po mos ishte dashuria e popullit që e vrem afërsinë dhe pritjen, sidomos në përvjetoret vendet ku shkojmë ne, nuk do kishim pshat motorit. Ka qenë punë shumë e vështirë, si fillim. Nuk ishim mësu me pa amblemën e qykës mas sa vitesh, nuk ishim mësu me pa njerës, e kam pa edhe shojnë gjithë do ditë motora me zhurma, me tuba skena. Ne kem dalë qysh pe fillim, pe themelimit, me gjithë do antarë që ka orë, regulorja klubit. Me regulorën, lezo, i bjen dokumentet antarësosh. Nuk mund të i përbash që sona klubit në mos më afro rrëth klubit. Regulorja e mrençme e klubit është komplet ligj ushtarak, se e mbrojmë lejen shkonjat e harta të QK-s, fotografinat e mjashtarit. Dhe neve nuk na lejon në bëjmë gjestet pahishme, po nuk kam pasat shansë me pa antarët e motoklubit tonë me gjestet palidhi. Zëdhënësi i motoklubit, Agron Kajtazi, ish pjestar i ushtrisë shqirimtare të Kosovës në brigaden Arben Haliti, në zonën operative të Drenicës, ishte vetëm 16 vjeç kur ju bashkua luftës për liri. Në atë kohë po mësonte artin e luftës, sepse ëndra e tij ishte liria. E në liri nisi mësimin e ngasjes e motorit, si një ëndër e re, edhe pasion për motoshiklizëm. Që nga përfundimi i luftës, Agroni thotë i ketë ndërruar 11 motora. Pra, pasionin për ngasjet e motorit e ka shëndruar në pjesë të jetës e ti të përditshme. E si që dim, shumë veteran pas luftës mbeten pa rehabilitim psikosocial, edhe në një form, motoklubi veteranet e ushtrisë shqerimtare të Kosovës poluan rol të nënsishëm edhe si një vend rehabilitimi në aspektin shëndetësor dhe mendor për këtë kategori luftetarësh. Në fillot e para, pas antarësimit, kur kam marrë pjesë, as që më kam emocional, sa nuk e di që është s'kam kajtë. Për i gëzimit, sëpse unë isha edhe një periantarëve, edhe me moshë i ri, se e trashëgoj atë ko i ri në luftë, i ri pas luftë, se pra dhe në motoklub, kur erdha, gjithë antarë tjerë, para, unë mbrapa, dhe këtë shish që deri dje ke luftu me këtë loga, dhe sot po rrugton në përrug tua që e kesh liru këtë vend dhe ndjesh aq emocional sa krijohet ai momenti që gati i vajt për gëzimin, por çato momente kaluan e tash është ba dashuni e pashkputur për neve. Pra është një mision që po kalon si obligativ, ne po ndihemi mirë, e kemi gjetë veten në këtë aspekt edhe si lloj rehabilitimi, sepse ka mungu rehabilitimi i ushtarëve të QK-s dhe sot në brenda këtij grupi antarët ndjehen mirë, ndjehen komod, jenë gjetë si rehabilitim në këtë formë dhe mendoj që ka edhe aspekte të shnosha shëndetësore, mentale dhe forma tjera. Si që tham, aktivitetet sportive të motoklubit e veteraneve nuk janë vetëm rekreative. Ato kryesisht lidhen me përkujtimin e të rënve për liri. Aktivitetet tona sot nuk janë bërë veç rekreative. Gati nuk kanë bërë obligative. Vjen një ditë përkujtimore e një dëshmorit dhe vllai i dëshmorit, djali i dëshmorit, vajza i dëshmorit, kërkojnë që ne të jemi prezent në përkujtimin e asaj date. Pra obligohemi që t'i lëmë gjitha punë tona edhe të shkojmë, të nderojmë, sepse e shohin si nder, e shohin si aktiviteti jonë sportiv, po merë një shembull të mirë në këtë përkujtim dhe më nuk kalon të rekreativiteti jonë, por kalon të obligimi moral e kombëtar, që deri dje kemi qenë ushtar, të sot një farforme të ngushtlojmë, përkujtojmë dhe të lavdërojmë veprën heroike e aty në djemve, aty në vajzave që kanë vënë jetën për liri. Ne kemi disa data obligative në motoklub. Pra kemi datën 5, 6 dhe 7 mars, kusht të përpreje ushtrisë qendrore të Kosovës, kemi datën 12 qershor, dita qlirimit, 28 nëntori, ushtri 10 dhjetori, dita veteranit, 17 shkurti, dita pavarësisë. Pra janë data obligative që ne duhet dalim në motoklub. Po gjithandej ka to që shkojmë. Emblema ushtrisë qendrore të Kosovës është një shenjë, një simbol që
ndez shikimet e njerëzve pasaj. 90% janë vizita rreth përvjetoreve, vend luftimeve dhe këto. Kurse vizitat e lira i kena motoklube tjera, në Kosovë, Shqipëri, në Kroaci i kem rruta shumë, edhe në për klube tjera. Nuk kem kesh me asnjë motoklub, Kosovë, Shqipëri dhe tutje. Kem shëshri me klubet të Austrisë, me klubet në Italië, me në gjithë anë e kanë botës. Një aspekt i rëndësishëm i aktiviteteve të veteranëve motorist është edhe bashkëpunimi me motoklube tjera që funksionojnë në Kosovë, në Shqipëri dhe vende evropiane. E në veçanti ky bashkëpunim ka marrë për masat e një vllazërie me motoklubin e veteranëve të Kroacisë. Pikërisht, vizita në Kroaci në vitin 2021, me rastin e ditës së çlirimit, me ftesë të veteranëve kroat dhe institucioneve shtetërore kroate, mbetet një nga vizitat dhe maratonat motoristike më të veçanta për motoklubin e veteranëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kjo vizitë ishte diçka mbreslënëse, një mikpritje ngrohtë vëllazërore, shprehet kryetari i motoklubit Bajram Gashi. Ruta më e veçanta për klubin tonë, jashtë vendit, ka qenë ruta me 5-8 për ditën e çlirimit Kroacisë në vitin 2021. Kemi motuar 12 motora, Prishtinë, Knin, kemi ndalu në disa vende, jemi pritur nga shumë, jo vetëm nga vëllezërit e motoklubit dhe veteranët e Kroacisë, po jemi pritur edhe nga motoklube tjera kroate, na kanë pritur po aq mirë, sa nuk mund të thuhet. Mos e harrojmë në Petrinje, 2 ditë kemi pushuar aty, në kamp motorik, për 2 ditë sa na kanë pa, duke sjellur aty disa motorat tonë të dhe disa veteranët e Kroacisë. Kryetari i komunës ka organizuar mbrëmje festive, se kem musafir nga Kosova në qytetin tonë. Kur kem marrë në Knin, në stadion e Kninit, kur vu për herë pa flamuri i Lirisë, flamuri i Kroacisë, aty mërëna kanë qenë vetëm zyrtar edhe njerëz nalë shtetëror, ushtarak edhe shtetëror. Vetëm ne kemi qenë që kemi hyrë aty me amblemën të e UÇK-s. Kanë arë zavendës ministra, atëshe ushtarak e gjithë, na flasin për dorë. Është histori shumë, një ndjenjë që nuk harrohet kur. Ishte ruta e parë, jashtë vendit me ftesë zyrtare të ministrit mbrojtjes të veteranëve të Kroacisë. Po ashtu Agron Kajtazi, rrëfen për mikpritjen vllazërore nga shteti kroat. Bashkëpunimi i tyre dëshmon vlerat e përbashkëta dhe respektin për historinë e secilit vend. Kur kemi shku për herë të parë në 5 gusht 2021 në Knin për të festu ditën e fitores dhe për të pritë ato goditjet e gjyllëve të topit që bëjnë tradicional për të festu të çlirimin e Kroacisë, në pistën ku kemi qenë na, 12 antartë, 12 ushtarët u që kësë në motora, kanë qenë vetëm deputet e parlamentit Kroacisë dhe gjithë stafi diplomatik ka qenë në për tribuna. Ne kemi qenë në rishtat e tyre, nuk e u pritë nga zëvëndës prezidenti, nga ministra, e me ftesën në tyre kemi qenë edhe në një qytet që u thirej Kospiq, ku aty në pritë kryetari i prefekturës. Një Petruja ka qenë, në thamë mirëseherët në qytet, po para se t'ju thamë mirëseherët, qytet duhet t'ju thamë tha disa gjonë. E para gjonë tha që t'ju thamë tha është se, gjatë kohës luftës, në këtë qytetin e bukur që ju e patë sot, kanë qenë vetëm 2 krahatë. Dhe ky qytet është çliru nga brigada shqiptare me rreth 1300 diçka ushtarë, cilët asnjë nuk e ka pas flamurin krat, por e ka pas flamurin në Shqiponje. Pra mirë se erdhët në qytetin e juaj, sepse është qytet shqiptar. Diçka më vështore. Kushdo që dëshiron të jetë pjesë e motoklubit veteranët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, duhet të jetë i pajisur me motorin e tij personal dhe të jetë i gatshëm të përmbahet rregullave pothuajse ushtarake që i ka vendosur ky klub. Motoklubi i veteranëve të luftës deri më tani nuk është mbështetur financiarisht nga institucionet shtetërore, funksionojnë nga buxheti i tyre vetanak. Realisht me financa kemi qenë mjaft keq, kryesisht kemi qenë me financa vetanake.
motorat i kemi ble vet, patën shoferat jemi po isu do thot me kategori përkatëse vet. Pra kemi provu në 2021. Kemi kërku prej qeverisë të marrim mjete të paktën të na hek benzinin e motorave për Kroaci. Kemi shku me fondet tona vetanake, fatmirësisht shteti kroat, qeveria kroate, vetanant kroat kanë shku dyrt e shtëpisë vet, kanë shku kazerma të ushtrisë për të na dhënë bukë, për të na bërë gjum, për të na hek shpenzime dhe për të na mbajtë kur ne prezentojshëm vlerën e luftës të ushtrisë ndërtimtare të Kosovës, kur ne valvetshëm flamurin shtetëror të Kosovës, edhe shteti jon nuk ishte me neve. E injoroi realisht kërkesën tonë. Pra, mos harrojmë me theksu se vitin e kaluar, 2028, kemi marrë edhe mbështetjet e para nga disa komuna të Kosovës, që i falenderojmë shumë për këto mbështetje, për këto mjete ku ne kanë dhënë një shtytje më të madhe dhe një vullnet që të kemi angazhime edhe më tutje në lidhje me këto aktivitete të shnosha. Gjatë rrugëtimit që bëjnë për rrugët e Kosovës, shumëherë ndodhen para situatave që kërkohet ndihme e tyre. Pa hezitim, veteranet motorist tregojnë edhe anën e tyre humane, morale e kombëtare. Njëra automatike, posa të dalim me motora, qëllimi jonë primar është që nëse është dikush në nevoj, që ne mund të ofrojmë ndihmën tonë, asni herë njëtë nuk e kursej. Pra, nga ndodhë shumë herë që të ndalim kolonën e motorave dhe të ashtym një automjet, të ndimojmë një automjet. Nëse ndodhë një aksident të tjema ato prezent, përpikemi me forca tona, qka do që mundu më më ba. Pra, është një diqka e përhershme. Për ndryshe, pririm nga i proverbi amerikan që një herë ushtar për herë ushtar, ne e mbesim për herë ushtar. Dhe një ushtar detyrën e tij e ka mbrojtjen të popullata, të civilt, të ushtria, të policia. Pra, përveç kësajna, është edhe një tradite jona e përhershme, dhurimi gjakut, për to, po dhe aksionet tjera humanitare, ku mbledhim centat e tonë të fundit për të dalë ndihmë dikuj që ka nevoj për një ilaç, për një smundje, për një shtepi, për një çdo çoft. Motoklubi është i hapur për të gjithë, në veçanti për të rinjët që kanë hobi motorizmin. Rrugëtimi me këta motorist jo të rëndont, është mundësia më e mirë për të ndarë eksperienca dhe për të manifestuar së bashku për kushtimin e ndaj vlerave të luftës. Donard Gashi, një nga të rinjët që i është bashkuar motoklubit e veteranve, po përjeton një nga eksperiencat më të veçanta dhe sfiduese. Maratonat motoriste për krah këtyre djemve që dikur kishin kaluar në përshtigjet e luftës e bën të ndihet mirë edhe krenar që bashkë me ta po përjetojnë shtigjet e lirisë. Por këtë grup kam dëgjuar kur është hapur, pasi që presidentin e grupit Bajram Gosh e një që nga fëmijëria, fillimisht e kam përcjellë vetëm në rrjetet sociale, dhe nuk kam qenë interesuar që ta antarësuam në këtë grup, pasi që kam menuar fillimisht që antarësuam vetëm veteranët e OÇK-s. Por gjatë një bisede të rastishme, më kam ftuar në grup si vizitor, ku rreth një vit e gjysmë kanë qenë vetëm vizitor në këtë grup, pas një vit e gjysmë dhe jam antarësuar pasi që i kanë disa rregulla të brendshme dhe si grup. Sa kam qenë motorist, themi vetmuar, motorë nuk kam mujt të shijoj në atë njërën që rdo të shijoj motorë, pasi që kam dollër me motorë vetëm në stinën e verës. Prej që jam dhe antarësuar në këtë grupë, në thuj se në gjitha stinën kemi bërë gjerë ose rrut për të ndiruar heru e Kosovë. Mendoj që është një grupë i veçan, pasi që ka disa regula strikte, dhe emblemën cilin e posedojnë këtë grupë është për të ndi krenor pasi që jam antarësuar. Nga momenti që jam antarësuar në grupin veteranëve të OÇK-s, komplet eksperienca ime si motorist ka ndryshuar. Pasioni për motociklet nisi që në fëmijëri, thot Donard Gashi, i cili sot i shërben vendit në njën nga institucionet me të rëndësishme të sigurisë në Kosovë. Gjësia, por, ka qenë kërë e kam por mijën tem duke vëzit, kus ka qenë motorit i farë, që nga e moment nuk ka lindë dëshia dhe që nga klasa 3, thu se jam motor. Është një gjësia pa përshkuar, pasi që gjithë kalimtarët e rasit, thu se nga përshëndejit në shkaku i logës, dhe krenuëm që e ka një disiplinë shumë të mirë
këtë grup pasi që nuk leju të kalimi i shpejtisë ose ndonjë kundërvotje të tjetër. I respektojmë gjithë pjesëmarrësit që janë komunikacion. Është pak e vështirë pasi që me këta nuk kostin, dhe nëse është duke rëmbuar shi ose çfarë dështine që është, nuk na ndau lasve për të shkuar për të nderuar gjithë rrugët e Kosovës. Kështu që ka pak vështirësi, po në fund ditës është që ja ka vlerë gjithë rrugtim që këta. Donardi dëshiron që këtë përvoj të ndaj edhe me shokët e ti, cilët i kaftuar që ti bashkohen më të klubit veteranet e ushtërisë shlirimtare të Kosovës. Po i ftoj gjithë motoristat që janë të ri në këtë profesion, mu bashkangjit i grupi pasi që këtu dhe imësujnë disa regula për vozitën e motorit, pasi që kur të prim presidenti këllu nëse motorista, gjithë duhet të ime të rëndijgjë si pas regula dhe nuk lejohet me punë dhe një veprim ku mund të shkaktën të një aksident. Në gjithë ata, një ablinjë të motorisë që janë të arsuet për klub, në shëllë vetë që nuk të jetë për shumë. Motoklubi i veteranit e ushtrisë shlirimtare të Kosovës, si pjesë të vizionit, por edhe planifikimeve vjetore, përfshinë ndihmën për veteranit tjerë, për invalidet e luftës. Këtë vit, kanë një mision për të përmbushur. Janë e përpjekjet e fundit, për të siguruar motorit tricikl, motor me tri rrota, në mënyrë që t'i bartin invalidet e luftës dhe jo vetëm deri në zonat më të thella, në vend luftimet ku lanë gjymtyrët e trupit. Plani programit tonë është t'i marrë me vete spari veterant invalidet e luftës që nuk mund të ecin, jenë përgatitje të motocikles, tri cikles, njës të me aftësi të kufizune, spari të tharsh për invalidet e luftës. Pas të vinë edhe njërët e tjerë që jenë me aftësit kufizune. Këtë kemë program startojmë si vjetë që vetër invalidet e luftës të vinë me neve në zhurmën tonë, po edhe vend luftimet, edhe vend ramjën edhe shmove do ka invalidet e luftës që 24 vjetë s'ka mujtë me shkuaj në vend luftimet të vizitojnë një vend ku ka bo pozicion luftimit. Edhe jem duke në përfëndim në sipër të motorit tricikl për invalid e luftës spari, ndërkohë mund të marim edhe njerëz tjerë që e dojnë vozitjen me motor edhe vizitat në vend luftimet edhe varizat në dëshmë. Për shumë kënd, dashuria për motociklet linë që në fëmiri, sidomos kur inspirimi vjen nga familjarët. Në bisedën tonë me kryetarin e motoklubit, Bajram Gashi, undalem edhe në fillimet e këtij pasioni. Po, fatkeqësisht, kam ra une e kom qitë babin penzion për motor. Atë minutë kërë më kanë zonë sa e këtoja vjetë motorin si thmi, a i mund nuk e ka vozit motore. Kështu që si thmi kam qenë, kam vozit motor, edhe nuk jam nalën kur. Dashuria për motor, do plakëm, nuk di që apoj kur plakëm që së një vozit. Problemi më të madhë me kam këto. Po, e në hojshmë është të kërkoj nga rinja motoriste shqiptare. Pasi jem Kosovë, po flasë për Kosovën s'pari, e në gjatë edhe në tamë botën letë e dinë këto, se motore do të vozitët gjithdo ditë, jo vetëm një ditë. Do të duhet gjithdo ditë edhe për nesër. Serë, ti jepësh motorën do të me mendu se du me vozitë edhe nesër. Në anglisht, life to ride, e përdorin në Amerikë, duje motorin qdo dit, edhe qdo her. Se nëse do në vesë sot, nëse s'kime vëzit. Motoklubi veteranet e ushtrisë shlirimtare të Kosovës është shembulli më i mirë se si një grupish luftëtarësh rindërtuan jetën e tyre në paqe edhe si sportist. Krahas rekreacionit, ata përmbushin edhe detyrimet kombëtare, duke u gjetur pran ish bashk luftëtarve dhe familjeve të dëshmorve në çdo cep ku jetojnë bashkombasit e tyre. Në vazhdimësi kemi kujdesin edhe kemi vullnetin mbrenda grupit që të mbështesim këto aktivitetet shnosha në mesin tonë, në popullin tonë dhe të solidarizohemi me çka do që kemi me këtë që mundemi. Rrugtimet e kemi gjithandej, kemi pas rrugtimet në Shqipëri, kemi prek familje dëshmorëve në për Shqipëri që asnjëherë pas luftës nuk u ka qenë dera. Dëgjuat reportazhin për motoklubin veteranët e ushtrisë shlirimtare të Kosovës.
Autore Sabri Haxhiu. Realizimi teknik Shpejtim Saligu.